Duke qenë se seanca e 7 e Kuvendit Komunal e datës 26/10/2018 është ndërprerë për shkak të mungesës së kuorumit, kjo seancë është vazhduar ditën e sotme me fillim nga ora 12:30. Në seancën e 7 të vazhduar të ditës së sotme ishin 3 pika të rendit të ditës për të shqyrtuar, në të cilët pika e 8 shqyrtim dhe miratimi propozim akt vendimit mbi raportin për punën e endit parashkollor 8 marsi për vitin 2017-2018 dhe pika 9 shqyrtim dhe miratimi propozim vendimit dhe miratimin e planit vjetor të endit parashkollor 8 marsi për vitin punues 2018-2019 nuk kanë kaluar. Ndërsa pika e fundit, pika 10, shqyrtim dhe miratim propozimi vendimit mbi aprovimin e planit detajt regulativ të zonës afarisë të prodhuese në pjesën e vendbanimit të fshatit Çukark, kaloi me votim të 26 këshilltarve të cilët votuan pro kësaj pike të rendit të ditës. Kryetari i Kuvendit Komunal Sami Saliu në vlerësimin e përgjithshëm të seancës së 7, tha që edhe herave të tjera kemi pasur debate të forta, duke qenë se kemi një opozite cila është shumë aktive gjatë zhvillimit të seancës. Sot ishte parapa, domethënë vazhdimi i seancës së 7. Ku kishin ngjerur edhe 3 pika të rendit ditës, jo parësishme, por të cilët dhe patën rëthin e vetë dhe patën edhe debatin e vetë. Besoj që seansa 7 ishte një seantë e zgjatur, ku deshtën 2-2 që të përfundoj. Si gjithëherë, debati është dinamik në salën e kuvendit. Mundohemi sa do pak që t'jemi komfort regulorës, edhe pse e ku më rrefeksu disa herë që është e vështirë me një opozitë e cila është shumë aktive në kuvend dhe ndjek një rrugë e cila kryon edhe pak një zhurmë të tepruar. Kurse si pik që do doja ta veqoja e seancës 7 ishte pika e cila u zhurmua gjëre gjatë mbi miratimi e propozim vendimit mbi aprovimin e planit detaj regulativ të zonës avarisë të prodhuese në pjesën e vendimit të fshatit Çukar, një pikë e cila e përplasi vazhdimisht edhe opozitën, ku përmes konferencave të ndryshme, kurmes debateve në kuvend mundohen t'i bëjnë avokatit një firme private e cila nuk ka ngjyrë partijake, po thjesht ka ambicit e veta cilët janë në suazat të një zhvillimi ekonomik që e synojnë prej kohësh, bëhet fjallë prej kompanijën pra Vesle, kompanijët cila pritit, prej kohësh e ka pas për krajën e këti pushtetit dhe do të ketë pa dyshim. Me këtë vendim besoj që do të lehtësohen procedurat teknike për çka i nevojitin në fjallë kompanisë dhe jurojnë suksese. Sa i përket pikës së 8 dhe 9, kryetari i Kuvendit Komunal tha që duke qenë se kishte shumë gjëra të cilat nuk mund të takortueshim, andaj nuk janë miratuar këto pika të rendit të ditës. Edhe pika 8 dhe pika 9 nuk është se kaloi pa debat, më të kundrazi pika 8 u përfshija në dy ditë debat, qoftë ajo e mledhjes që patë me datë 26, qoftë edhe sot pra me datë 22, ku për pikën e 8 ishin shterur gjitha diskutimet, ka pas vrejtje nga ana e pozitës, ka qenë një vendim i këshiltuarve të pozitës që kjo raport mos të kaloj, dhe kështu dhe ndodhi. Vrejtje të opozitës, unë i mirë kuptoj, opozita është në detyrën e saj që të bëj vrejtje, por edhe shumica i ka qëllimet e veta, cëllët besoj që do shfaqen me kohë, në të mirë të procesa. Sa i përket reagimeve të opozitës, Sotri Saliu ka thënë që në dallim nga herat e tjera, unë kam pasur një qasje më rigoroze duke mos lejuar që të flitej jashtë rendit të ditës. Me gjithat, unë nuk komentoj veprimet e opozitës. Vendimet e opozitës, unë nuk kom si ti komentoj, është në drejtën e tyre të marrin vendimet qofta e për qëndërimin ose largimin nga seanca. Di një gjë që kur i mungon kryetari i komunës, ata kanë target kryetarin e kuvendit. Prej kohësh e kom deklaru që kom qenë maksimalisht tolerant edhe duke toleru regullorët. Sot ka qenë, për hirtë vërtetës, kom qenë pak mastrik për balë respektimit regullorës dhe si duke në pak njësin e tyre partia për veprim demokratik, më pasaj edhe partia demokratike shqiptare, lëshuan seancën. Vazhdimisht gjuha tyre është një gjuhë e pa përshtashme e cila ka brenda ofendimet,
ne si duket edhe pak për shkak moshës, nuk është se kemi mundësi t'ia kthejmë me të njëjtën mënyrë, por është ndërgjegjen e çdo këshilltarit e cili mendon se duhet dhe cilat do të jetë format që shprehet. Nuk kam çfarë shtoj. Opozita zgjell rrugën e opozitës. E kam rithekësuar disa herë që unë si kryetari i kuvendit nuk jam këtë karrige për dëshirën e opozitës, pavarësisht se kryetari i kuvendit është kryetari gjithë kuvendit, pozitë e opozitë, por thjesht vlerësimet e tilla drejtim kryetarit të kuvendit nuk më bëjnë përshtypje fare. Menjëherë pas përfundimit të seancës së 7, pas një pauze të shkurtër, është mbajtur edhe seanca e 8 e kuvendit komunal në mungesë të opozitës me 3 pika të rendit të ditës. Sotrisa Liu tha që nuk është se kanë qenë të parëndësishme pikat e rendit të ditës, por kishin të bënin më shumë me disa çështje teknike. Dhe me miratim të 20 qytetarëve janë miratuar edhe këto 3 pika të rendit të ditës. Po, unë pata mundësi që t'i njoftoj edhe para se të filloj me vazhdimin e seancës, ku kishin 3 pika të rendit ditës cilët kishin një karakter emergjent. U mundova që të akordohem me opozitën që të jenë pjesë të njëjtës seancë, por ata në drejtën e tyre, po dhe kjo në drejtën tonë, sepse nuk lejohet në rregullore pas votimit të rendit ditës, plotësim ndryshimit, të futen pika shtesë. U desh të vazhdoj me një seancë karakterit emergjent pasi përfundoi seanca e 7. Janë 3 pika të cilat kanë qenë tërësisht teknike, s'kam përbënd ndonjë tërësisht veçantë për materiali voluminoz që të këshilltarët të studiojnë materialin, pa thjesht ka qenë përmesive të karakterit teknik, gjë që sekretaria është mundu që përmes mundësis ligjore që i lejohet, por gjykata ekonomike në Leskoc e cila e ka udhëheq sekretari për çështjen e OKF-s procedurën, ka kërku që ky përmesim të jetë brenda kuvendit komunal për shenu. Këto ishin seanca 7 dhe 8 e kuvendit komunal të mbajtura më datë 22 ditë 11 ditë 2018.